Mas 13 vjetë ja ka nisë mu falë kjo grua, edhe burri saj e koma nuk falët, e dikush i ka thonë ti e ki haram tash me jetu me atë burri saj s'falët. Qka mi thonë në kësaj gruaje? Ne i themi personet të cilët kanë ardhë dhe të kanë dhonë këtë këshilë në thojza, o këndosh me t'i dhonë edhe një 200.000 këshilë atjera para se me t'a dhonë këtë këshilë. Mas pari me të motivu për me vazhdu ti në këtë rrugë të rëndësishme dhe serioze, e dyta me të nimu ty me forma të ndryshme, gjitha format halal me i marë, qysh me u bon sebeb me janis burrit më falë, me afru ka gjeneti, me largu për i gjehnamit, më bon motivus për ty ka e mira, me të dhonë këshilla edhe me të gjindë afer që burrit me janis më falë. Jo me arë me njëherë dhe me atë ekstremen edhe atë friksimin edhe atë gjithmonë ka keqe, ka harami. Hajde, ata le t'i gjojnë ty disa rrugë, si mu bon sebeb, ata bashkë me ty burrit me janis mu falë, me t'i tregu ty do format, davetit, të butësis, të duas, të mirëkuptimit, të sadakës, të menquris, qysh mu bon sebeb, nëse dahësht ti prej burrit tanë, kush përfitan këto? Po nëse ti bëj sebeb burrit me janis mu falë, kush përfitan këto? Gjithë përfitojnë për kësaj. Prandaj, ki kujdesim se e ato që është ABC e mbështë shko prapë se anëve.